Jo, përshëndetje Shqipe, mirë se erdhët te një video re për gaming. Sot Shqipe kena me provu lojën Stumble Guys. Shqipe, që sas të kum lu Shqipe këtë lojë, thash ta këshyri, thash qëfar update i ka bo kjo loja, se type se kum pas është installu me në kompeter që të në Steam e kum pas. Po i valojnë se kum këshyri kur së loja, që kum këshyri qëfar update i ka a diqka, kështu që po vazhdoj në Friends pas në diqka. Jo, ku një po dërmja që vinë vajtë, kërkojtë veç. Kështu që customize, kështu customize. A, kjo skina. Qem ka këthi loja prej fillimit e shqipës e që sa se kum ljujt. Në më thëmë kjo është një skin që ma dha loja kështu free, pa pare ma dha. Po shkojnë atë e play ta shumë me shqipës e qëfar update i ka bo kjo loj. Ko, ko, shqipe që si këna lujtë këtë loja. A, që pa loje se e mirë për paska mon mollë me lujtë paka. E mirë valon shqipën pas ka morë molli me ljujt. Që ka u këthyme, që ta ka mirë në poshë, ma mirë, se pas dipë se vëboj ka sikur e pa dokshme e diqka. Hajde. Thank you.
mos ja nisë me mshujt. Game.
Edhe shqipe vesht që janë drajemin që to të kjo loja dhe shqimi pas pak. Ok, shqipe që jo këthim apet dhe me thoni drova emrin. Vashdo në të play. Per questo qua elimino, io ne elimino cosa fa? Ashtë që kja dhe me thonë ashtë do t'me nejtë që shto njoni mdoke do t'mu, ja shtatë, po njoni shtatë po do t'ka mu eliminu. Shtatë veta duhet mu le mu eliminu. Hajde mu rast në mani përkes për doj ka mu eliminu. Hajde, hajde, hajde. Oh!
ja me ta. Shikefit ajo. Okej, shipe, do me thonë që kjo ke një test i kësaj lojës të mbulgajt me këshyrë se qëfar update i pas kanë bo. Nuk pas ka diçka ndryshime veç këtë loading screen i një pas kanë ndryshu. Ju shipe marrë me një si ju ka pëlqyrë, mos harroni me bo like, share, comment dhe subscribe që imi video në tjetër. Mirë po shumë shipe.